Trzeba się na polsku ręku morzu. Kiedy katolik kandor priorzta? Bajruszka or, pitówki jest. Tak można. A nie zdałbyś, no nawet jaka morda i tepi. Memartu, kim we? Ve jetem kapasın gel atı var. Ve micel ol. E atı gentevel tikaç yor şkul pırşamıl. Ekta ekane on siço var. Baba söyke kuroke bur. Ay mirka kurikaçti mreyna i kazon. Ket li kon lani. Ket loç atari skatur. Ta une shkoç në tha ilaç ta tere kuç mu bajshin. Ato tha çok pak ilaçin ishin. Ai kurar ke tha inga kont min apo ma mar ke kombun ma më shoj ke qyre bajru që që kalon hem mi më shoj ke tha ke kuq kont ju spiloni pis me kon mreh ke temiz më kon apet mreh ke tha ke a njerë këtu të tha vorjet e ku je i shalla shpirti shkon në gjerë s'kishtë të arë unë e shku me mor kina shku të në e lash e ta fashën, shkuhe me si punova dyre. A ke mërë më këpare, drejtër në kësë në shkuhe, mërë në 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 punër. Qështë e kalëzë oke? Përshëndetje mish, ja sot jam për ingjizimet e Gjysh Bajrushi, një gjysh shqiptar 98 vjeçar, por ajo që më ra në sy, është dera, është palati i stolisur me emrin Kret Kosova. Hajde të shikojmë të shkojmë të Gjysh Bajrushi. Përshëndetje të ndëruar mish, vazhdojmë incizimet me shqiptarët e Turqisë. Sot jam shumë emocionuar sepse kam marrë për vizitë të një familje shqiptare të një gjysh 98 vjeçar. Pra jemi përballë një shekulli, jemi të gjyshi, si quhet gjyshi? Bajrush. Bajrush. Bajrush gjyshi. Bajrush. A je mirë? Mirë, jam shumë mirë. Po zotit të vandë, shnet e jetë të gjatë se në knoqe zemrën që në hape derën. Kër më shë sëtë gjyshe dhe me lotë mu zemrën me drillet, për mos me lotë shumë gjyshin, mundohem të marë disa fjallë nga historie e ti, është djali i gjyshit, e imni ju lutem? Bekir. Bekiri edhe Hakan. Edhe Hakani, pra brezi majri. Po Hakanin dua vetëm ta prezantoj për momentin, po do ta marr pak më vonë për rinin, se si është rinia shqiptare në Turqi, sa interes kanë për gjuhën shqipe, sa e ndjejnë veten shqiptar dhe aktivitetet e rinisë shqiptare në Turqi. Tashi du më ja lëm fjalën Gjysh Bajrushit. Kush është Gjysh Bajrushi? Ku ka lejt? Prej kahit ka ardhur? Alla çfarë historie familjare kanë që me historitë e tyre shqiptare e Turqisë në drillin zemrën, në bëjnë sytë që të nëzirë një lotë për pika gjaku nga dhimja, nga mali dhe nga e shkuara. Gjysh Bajrush, bijem në nësike? Shumë bijem. Soj edhe në me, bijem në që shekije? Me më këtë shehe e që të në fasë soj edhe në. Shehe, shehe. Kur ke ardhë, a ke lejtë më Turqi apo atje, ku ke lejtë? Jo, në kasani ku më lejtë. Cëllën vetë kja orë? 4 vesh më ka dhej baba. Mas ka më zash vetë me nonë ku më nejtë, me tërës ku shku hish. Ish me tërës e më konë, se di derën. Kur ke ardhë në Turqi? Kur të ka prë? Me mishën ku më ardhëm 36-ën, a 34-ën këna pas më ardhë. Po, u përshin të dhe më bëjë më dheqin, 4 vjetë më lëmua. Ta në të 36 në orë. Pëtë gjyshin. Baba i ka dik, nona me nonu ka ne. Ta, po me nonu ku më ne, në mas 6 vjetë anë nona më lë, dojtë me zërë më mështu nona, mu me të me gjyshin, me gjyshin. Mijgjën. Me Mijgjën. Me Mijgjën vetë. Nënë në vetë e kanë marë tu, ta Mijgjëllarët e kanë marë. Masë në në 36 në përthot, po 34 në kur kanë orë këto. Në nëzis ke në shkuën, në Kyrtistan.
Qysh kine ardhë, kur kine dalë të trejnë? Kur kine dalë të trejnë? Me përcjellë migën? Po, migën e ka përmë, me migën kine ardhë, këra vagonë, gjatë me vagonë e kine ardhë. Vagonë e kam shtinë, e kam përmë së vonë. Baba, migën me përcjellë tyje ju kanë që, ma sanë migët ka përkohë tyje, qysh e ka lëzojshë e te? Jo, baba, ma si më ka dekë, u me mizhë u këmëhet. Po? Ta në mizhë ma shite të okën e këshvije këtë, edhe murë dhe mu me këmëra. Ta që ato njërësa kemë agje, mizhë ishti një kemë të vetë me të tëpë. Cullë të vetë i këmëshë me të tëpë, onë si më rëtojë. Shëban. Si shëban. Po nona nuk ardhë ka ngella ti e martume? Me ka në martu se... Mas dy vete... Mas dy vete... Mas dy vete... Ma murën, ba... Nona... Me zorë... Mas nëse ka po... Mi gjallor se ka nënë që u martu nëna vetë... Aj, nuk e ka nënë me ta me pa nënën... Da... Ka nge nënën ka qanik... Nënën Ferizaj ka me... Ferizaj... Ferizaj... Si e kishe emri nënën? Mihone... Po Mihone... Ase pa... Asi herë nuk e ka pa nënën? Masene na... Kalzoti... Masene na... Kja orë në Turki... Me miqën kina orë në Turki, edhe në kanë që drejtë në Lazis. Sa vetë kini nejta i gje? Me Lazis? 45 dhe ku marru që dhe. Dhe her ika unë herda, të unë ambasivë vasa, i kënë gjëhen harpi i zë të bo. Herda koma se në të harpi, Turki e në qëj. Te kërë kini me shku prapë. Në Lazis? Në Lazis. E kërë shumë e kënë në nërëtë. E dhe sa vetë kënë e të aty? Po me treve dhe treve dhe kate këmë në. E këmë ikën më lati, këmë shku në fabrikë. Sa ve që i ke posë? Po 14 veç shumë ardhë. Jo, jo, 14 veç jo. 7 veç, 6 veç kjo. 6 veç jo. Kërë kënë ardhë, kënë në netë që më t'i gjuabë ato në... Jo, jo. Misët o në... Të shkët e tukëm. Pi e lezizit malati kur ke shku, sa veç i ke posë? 16 vetë ke posë. 16 vetë. A vetëm ka shku prej e lezizit nga... Pi e lezizit malati në kom vetë. Në kom? Në kom. Po sa largë është malatia me... Sa kilometre i ko e lezizit malatia? Të rrëhenë që të... Sa ka zjatë rruga, sa ka shku? Sa dit ke hecë? Me ditë? Po, po. Ka hec me ditë në kom nga e lazia në Malatia. Më në katon të lazizit. Dyna ta në malë këmë fleta, u së dritë ke. Në më të në hem ditë në këmë hec. Kërë në kësa në rota, këmë rëmë më në lagam që të kërë ka dalë dhe dhe jam që atë e në Malatia. Ka hikë pi më gjëzvetë, se e kanë vrejë. Vrejëshë. Ate e kanë posë një njovë shumë. A ty ka shku në Malati, Malati mëse ka hi, e si sebef që e kam posë, e kam porë këta, e kam shti me su gjatë fabrikasë, masonar e kam hi mi gjavet që është Malati, ka orë, apet e kam morë këta. A ty në shte modern. Po pse e kam morë, vetë me e punu, me e përdorë si qoban, me e përdorë për puna? Ja me ata, ja me malë, se në lazës ki përmi këtja, malë ka posë. Po i ka vonë qeveria ma gashet vendosët atje, ka vonë toka. Tuka ka vonë. Allah, e masane da... Po me hangër madhën e jetimit, po është gjuna fërën dhe gjëllëj feje, gjëllëj njërzije. Po zotit ashtë 100 vjetë mra, po më në 7 breze nuk ngre kokë njerë jo kur. Qashtë, qashtë. E ku masane, kur ka nërë Stamol, Stamol kjo ardhë, këtu... Këtu halë me këmë pasën, i kem të halës. Një halë e ka posë këtu një stepe. Si shuhej halë? Emden si e kishte halë? Zize, Azize. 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 Qofte gjenetit se s'duhet jetë njetë. Amin. E, kënet me halë? Po me halë, shpit halës në edhe të më petë, mi hizër market. Shepu në është ato me mashin po harë të fketë. E, masanen është a u martuve? Harpi, të me harpi se u bo në gjënë të kërën e lezis, të kërën e rëdhëm. Stamo? I ka të të erdhë konë, stamo. Gazetëm shëtë. Sa vetë kene tu që u martuve? Që erdhë këtu, masanena, që u martuve, që shu martuve? Oh, oh, oh.
Kalzoj, që ato kalzoj? Për këtu rritë, në jam qua, së në bashkërat, mizologjen të mizologjë, së në bashkërat, u qova në gjari halës babës, a i qonë në zmirë, tirdë. Tirdë. Tirdë në hisë. Tirdë. Na i të jelisë, të këmë shku dy vetë i zhjus atë i punën. Ata në ka shirë, në në baba të i botë. Që ka po, se e min? Haredi. Haredi, Hajrullah. Hajrullah. E qika që kanë po, se e min ato? Valla, njona... Nurtena, Nurana, që është... Nurten? E të këmë haru, valla, jemë në sëpërë. Pa hala, a janë që ola, to? Valla, të që të që që të jemë që ola. Pa që një gjatë isha Allah eshna të Zotë i aboft mirë. Se sot kush jep një bardakull, Zotë i ashtë probleme 7 gjenete. Jo kush i delë për kra e jep dëshnje e nëzët babës. Ato shumë e kanë për kra. Brusë ato të kanë martu. Jo, haki, mu më parë të në uqo dhe erda këmato, në ato ma qëtë një qikët ma sot. Po me këtu të dedikotizëm, u dova me ta. Udove, më se në në ta. Udove, jam ta, hajda, gje, ten des, unë me ty jam. Unë nuk shkove, se nuk pa përurit e pa në... Hajdar Poshka punua tërë, të punua, po në Hajdar Poshka hi. Më se në në, qysh mora haber që i kje në unë në gjohë? Pse nuk ka pas lajmë se e ka në unë në gjohë? Ja, ja, aj kje ka ditë që ka dikë, mo. E ka hum, s'ka lujt atër e pi... Pi Jugoslavia përpora, mëse në Kosova. Po, ka qenë në... Po, o mshirë që harbi që o bon, edhe do të smuja që kanë ro, e kam shirë u dutin, kusë që disa vetë, 35 vetë s'ka morë laj në iqë pinonës, kanë thonë që ka dikë në ona. Mëse në në kusë ka thonë... Së që shtetore, unë me shku me morë, kina shku në të në e lashe, hajta fashën, shku me Belqikë, punu dhe dyre. A ke morë bakpore, Drejtëm kësë në shkova e mora, në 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 prunër. Qyshe kalzoke, këtu të punu në Hajdar Posh, i kanë thonë që... Si e kam su që nonën e ka gjallë? Po dikush, baba tha ke shqiptartë një kafe o konë këtu, në Gjostepe, kush arë ke pi kësus, shkoshin ato te... Ta jo kave qitë u mlidhni, në? Po mu mlidh me vetë a ko a e nje që ta, ke ka vetë që ta a e njene. Masën edhe ka thonë po e njo, po ka thonë një mihane e kam, kush e kje Hysenin doj e kam, po është gjallë, thot mihanja, kje a është i vërtet, po thot i vërtet që është gjallë, ki ka shkun në Hajdar Posh, ka thonë që mu izë më mdhonën e ka me shkun nonën me dhonë. E këtu sa vetë ke punu në Hajdar Posh? 16 vetë këmë punu. 16 vetë me, masën edhe ka shku e 16 vetë ku ka punu, E ka vetë ata, që une këpëdu me marë në orën. Ato kanë thonë që s'kjel dje që tashtë, izin e kjesus. Ki ka thonë, jale epë me, jaso ka me dhanë, epë në në shkrim, që ka me lanë punën, e ka lanë punën, e ka shkun në Belqikë, ka fitu e gje, dy vetë, edhe neve në ka marë, dy vetë a i gje, pi Belqikës neve e ka prunë këtu, masën e ka shkun në orën, mas 35 vetë, Po, masën 35 vjetë ka pas kërë e kërë moshë. Kitë ka të unë i ka dohërë për joshë ta. Bajru që ka orë për të vëgjësë. Qyshë e ka dohërë me një lekë të vasën. Bajru që ka qërë si vasën. Asën e këtë janë qafë, këtë ka të unë i ka i kojë. Që të kanë hinë brejnë, kanë netë, kushtë të sa ditë, masë në apet ka orë, e ka shku në nënën e vetë, e ka morë, ka orë të ki, e këtu ka dhe ikë, masë në në. Nënë, këtu ka vetë? Po. Sa vjetë që ka qenë atëherë? Në 96 vjetë ka dhe ikë, me neve sa vetë gjyshe ka netë? Ha? Me neve sa vetë ka netë gjyshe? 20 vetë. E neve në mërket në... I në konë atëre tri vlasnije një motër me një të shekë me neve plenke, thonë ki une jam kohë për e vladit, me neve ka vlit në qavke. Gjashtu,
Një paron që tash të boba neve kur në kalzoj një në anket koqmi. Unë e super moj vjetit. Të vale. Jo të vete paskër, kur se manë? Po nona, a kishte pas fëmi tjetër nona atje? Veç këta. Kishte pas fëmi tjetër ma ja. Të kanë mërtu. Po a kishte hjek kesh atje? Shumë. Po për një ljubë, thëke rametlija, për një ljubë, lavje me shqipke, më ka shqipko, thëke, dikun. Po shë ka shqip për një ljubë? Vlavi vetë, e ka shqip. Mos poftë hajrë asat jenë to ku ashtë. E masën e na, a e gjithë fëmi s'ka posë. Mas... Ana i doja që me kanë artuve dy thullë sa ka të këndohet. I kanë li. Po nona, a kishte ditë gjënë se e ka Barushi gjalla? E laj s'ka ditë, masën e kur ka shkullë qëtëri kanë morë. A i ka thonë me një jelet vacër. Na kalzoj gjyshi se si e ka gjithë fshatin atje, a e ka njofë nonën kur e ka pa, po, se se ka pas pahit. A i ke njofë nonën kur e ke po, se efte? Jo, që marim. Vasa e më konë, oj ma... Jo, jo, kur ke shku me marë nonën, a e një ullët atere? Po, po, shë, ato... Qitë katuni ka ndarë... Ty e me të prit atere? Jo, dhe... E burë vetë, kur shku e me marë... Tha shdu me nonën... Tha ma së 35 vete, kjo e ke luën ti nonën... Dhe o për mas... Mere më një... E këtu... Këtu halën e kam qëtashte, aj me atë burë. A është që motër e këtina, me atë burë që o konë, aja edhe ajtë gjallë është, këtu ka ardhë, e masën edhe atë arë ka ardhë të, aj me qikën e vetë e ka nejtë, gjyshe këtu me gjerën e vetë ka nejtë. Uff. Ja pra si që shikoni, vëllimet e shqiptarve të Turqisë janë nga më të ndryshmet dhe në gjdo histori e migrimi, në gjdo histori e migrimi që bëjmë ingjizim është pa mundur që lotët të pushojnë dhe kushdo që thotë që shqiptarët e Turqisë kanë hiku nga qefi, duhet të mendojnë pak. Kushdo që thotë që shqiptarët e Turqisë nuk e mbajnë gjuhën, duhet të mendojnë pak. Kushdo që akuzon shqiptarët të cilët kanë emigruar që nga vitin 1912 deri në vitin 1950 të shkojë të bëjë testin e gjakut edhe të shikojë a ka s'ka gjak shqiptare. Po është nusja, gruaja? Gruaja ime. Pra ka kena gruan. Të kalojmë pak nga kjo gjendja e rase. Gjyshe jeme nda ka martu, a e thoi kje sa jam gjau, une për kam qef, me të martu, me një shqiptare. Pre ka e ki nga gru? Pesë. Pre ka? Pi pesë. Pri peje je? Po. Ku ke lejt? Unë këtu kom le. Këtu ke lejt, në Turqi, a? Po, po, Turqi. Kusht ka artu prej peje? Boba ka nërë atë, nona, mi gjallartë. Në qar viti ka nërë dhe ta? 55 me sa. 55 në ka nërë dhe? Po, qashtë. A keni fare fisën pej? Po, po, ka ndojnë e kom tizit. Si e ka në emrin, mbi emrin, si e ka në ta? Ndojnë e ka rom me kulli. Po? Ata tizit, ata i berdemaj. Po, pse kishin ardhë ata? Pej lufte kan i katerë. Kan hejsh shumë nga lufta e serve, po, po. Edhe shqiptarë dhe Kosovës kan hejsh gjithmonë dherin vitin 99. Pej lufte kan. Baba vet? Baba e. Qar kishin jetu ata? Po, ere baba e nuk ka luft aty, ka luftu shumë. Ka luftu me serve ata? Muharrem Kabash është. Muharrem Kabash? Po, po. A është njetë? Ja. Shofti gjenetit. Amin. Ku kanë ndru jetë në Turqi? Po, këtu, këtu. Po, këtu. Po, që kalzon të baba? A mundesh me në kalzu se nuk po du me lotë shumë gjyshin se ja kërë shofti së zullë, të zullën, me lotë kam frikë se po në smuhet, e nuk mund me ngrejt atë pesh gjallë. Pra ne, e në rovë shove e qikë temen, për marrë dhe qikë në vete, se për zotin dhe mu zemra po më dridhët e sytë po më qajnë. Ma shkatru zemrën sot me këtë historin e nansë që për zotin për një javë nuk do mundë përmarën të rezi. Po që kështë? Ka zojke, a i rata e shumë ka nejtë pej luft e pej aty, e në s'kam pas. A ishte vra njeri prej fare fisit? A ishte, kishte dek kusha? Po, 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 shumë, shumë. Shumë, a? Shumë, shumë. Po i ka nënë gjitha atje që kanë pas shpia e to? Kretë, kretë e ka nënë, kretë, mi gjallarve e ka nënë. Atere. Mi gjallarve ja kanë, noni kanë ato edhe sot, janë atje? Ata fi që kanë postesh, atë qashtu kanë orë, pa ku gjë. Po si kanë orë, me qa rrugë kanë orë? Me tren. Me tren kanë orë në ato, qa kishin plu me vete? Kur gjë? Asi gjë? Kur gjë, vi që dy vla e kom post pe aty, pe Kosovës kanë le aty,
Kjo është një vlog këtu. Kalje erone, ere një motër këtu, kina ne. A ke, kë keni atje të ashti, me emra, shkoni e vini? Po. Ti këtu ke lejt? Po, unë. Kur kë shku për herë të parë në Kosovë? Para 3 vjetë. Për herë të parë? Hera e parë? Jo, ik të fa. Ik të fa, kur ju në shkojshë me nonën, shpesh shkojshëm. Ke shku shpesha? Pa, u martu, po. Edhe e vogël erë. Sa vjet që ke shenë kur ke shku për herë të parë? 19, 10, 10. Ka ke shenë fëmi? Po, po, fëmi. Tom që kur martova, kur kale gjallia me u konë 2 vjetë apet bashku, tonë që i për vjetë apet shkojshim, tonë që mas 20 vjeta që ashtu dishka smujta u shku, tonë që kur shkova, kretë shpine kum gjetë vetë. Kujer, ke gjeta, po, ke pas 20 vjetë pashku dhe mas 20 vjetë është i ke gjetë shpina. Mas 20 vjetë, te që ka tjezës të e me shkova, kur më ka pos dike që ka me bo, u shastrish. I ka marrë shpine, kum pos ati men, se kum haru. I ka pas kretë. Kretë ku gjetë unë vetë, po. Dojen, tjezët, kretë. Ju dunë shumë ata, po, kanë malë, po, edhe jo. Po, po. Fëmija shkojnë e vinë Kosovë? Po. Edhe... A koni ka shku një herë? Ka shku, a? Po qika hala usë ka shku. Qika sa vjeqa? 26 vete. 26? Po. Dë fmike? Po, dy. Ti lash zotit ke njetën e gjatë. Amen. E di që Hakani ka shku me marë mësime edhe në gjurë Shqipe. Po. Po ka shef me mësur Shqipe. Po, shuka. Edhe qika? Edhe qika. Po, su bo. Jo, një keri shkoj shkollë atë fakultetani në knena. Po, kryesori është sigurojnë jetën, sigurojnë shkollën, sigurojnë zanatin e punës, se bol gjyshi ka hek, bol vjetin ka një hek, rinijat ke zanatin e tyne më shkollë, po aj që e ka në gjak, sak fillan me vu kam të në tokë, me fillu bukën e gojës, e mësa edhe Shqipen, ku zhdo e mësa. Po. Se ju si e keni fonin shpi, e keni fonin dhe për herë, por kur fëmija kur është në shkollë që mos ketë edhe dalim, edhe mos ndjetë e nërshu nga tjerë, si janë fëmija nuk logikan, pa tjetër që duhet të ketë edhe suksesin, e kështu që duhet në radhë parë për me studiu. Qartë. Se na i kaltë jena, pi gjyshe historinë që kaltësoj ke neve, po? Na ketë ment a gjyë kena po, sefta kur kum shku, zdisha une, su kur ato me fur, ato keshen. Masene, na kina shku për 10 dit një muj me zorën e nonën, edhe pak e nonën, edhe pak një muj kina ne, masene kur ku marë vetë për vetë me nonën, nëse me babën shkoshme. Sma dojke një muj. Sma dojke se shumë kalablëk. Shumë kalablëk ka praboj kina. Aty pak shumë. Se i kina në Kaçanik, në Ferizaj, në Prishtin, se që ta shesu martu edhe në pej, aty që ta shte i kina, një muj biles në del, por na ma shumë tukin këtu zemrën Kosove kina. Vajve. Po gjyshi tjetër, qarë kujtën mo, qarë mund të në thoi, qarë kanë kishin kalu në Kaçanik në të ko? Ka shlen ko e keshe në të ko në Kaçanik? Atëre, qysh kine jetin, qysh e kine posë Kaçanik, a o ko në fështirë? Po, në përshatër kina ikë. Se kur ke në anda, drashme në majë me shkuru më drunë, a i shumëvarë, në i majë ke të mutë të hajvant. Dhe hajvant në i majë ke. Po, po atje, Sërbia, a i ka po? Sërbi në i majë ke. Sërbi në i majë ke. Sërbi në i shumë. Po qa kishte bo Sërbi në atë konë ata vene? He? Shka banjë ke atere Sërbi atere? A mytë ke gjithë? Po, por ishë të edhe hytë ke. Po, shka së majë ke? Shka së majë ke? Tu kur ke ardhë, atë kanë thonë në isanë që i e shqiptarë, atë kanë... Jo. Që i e shqiptarë anë në shkohë dishka, ajë... Kur ke në ardhë, na, ata tyrki që dhe, na ka këshyrë në e mirë. Na që ja gje, edhe e liki në loke, edhe pare në loke. Edhe tuk ju dhe? Tukë në loke, ka dhe në tëllim për njeri në loke. Një person? Për cullën, për këtëve. Ka dhëtë dërë. Për kry, jo për vetëm për një familje, për sa persona janë familje. Ka dhëtë dëllëm. Ka dhëtë dëllëm. Po, në lazit. E zëtë një abovë gjenet. E mërë ka në shpijat një më nëriqë. Në shpijat e mërë në shkëshme 60 centim, e mërë një metre dhe e për mi. Një të nga veqëm në këtë që shumë në të vënd, këtë për mi dhe. Su pa e këtë shpi që në shkatun. Edhe i ka tonë 300 shpi që i konë ermen.
Veç kish kish pasën atë. Një kishë kishë pasë. Një kishë, a? Pastaj atë ju a patë shumë shqiptarë atje? A ka pasë shumë shqiptarë sa haone ja konë? Në nëzë shpije. Po si shuhe ka të unë në nëzë kujtë me nësë? Ja konë qërtë. Një dy agalarë, agalarë janë konë atë, në katonë. Po asë gjami, asë ku gjonë s'ka pasë. Thënë, në ditë të tërgjët, ta kanë thonë me maru një gjami, ato të rumojës, bazër të rumojës, edhe ato njëshin shpi, më një katonë ato një ndreqën shpijet. Edhe neve patë më në ndreqën shpijet, me qërë mi dhe, e së në ndreqën, me qështu me lëqë për mi. Kërë ka thonë që i pjangarë shka nërë me këshyrë, mazër, ato malë me dyri ati shërit, edhe ka i me kome, ato vjetin e ka qitë mëratëso. Kanë bojë të herë, kanë njëtë vjetin, që i verë ka ta tyrke, që se mazër si këne këshyrë. Së dhe në ka të një ikonë e lezis? Hoshmatë. Hoshmat. Hoshmat. Palu Hoshmat. Palu Hoshmat. Palu Kazaja Hoshmat. Po, e i kini tokat halatje, e i kini shpin halatje? Ja, mi gjallar tjetë ja kanë shpin. Ja kanë marë mi gjallar tjetë ja kanë shpin. Po, e shqatan se kanë nëmë. Da, këtë janë dërgu, këtë janë. E vish se edhe nëna jam në Lazis, kur ka orë për Kosovës, edhe në Lazis ka li, e aty një vla e ka halo. No, edhe nëna jote nga shqiptarët e Lazit, ha? Po, po, po. Pri kahit ka shqin nëna? Edhe aj i Kaçanikit. E Kaçanikut, a? Po. Pre kujt fisit ka shenë Kaçanik? Edhe aj ja okon... Kush? Nona, qëfar fisit okon që ka arpi Kaçanikit? Mulla Hazire. Mulla Hazire ka arpën 34-ën. 34-ën ka arpë, to. Sa aj ka arpë sefte Bezët Universitet si fakultet, mu bo mulla pi Kosovës, ka të nuk të, ka shku apet... Babaj nanës. Nanës, po. Babaj nanës, po. Gjyshy, po. Po, i kanë thonë Mulla Hazir, sukur që tashtë djanët i shtere, po. E ka vro, që e kanë vro vëvëna atina, masë nëre e ka hi kapuqin, ka orë... Kush e ka vro babën e gjyshit? Po, e ka vro Ajgje, në Kosovë e ka vro, ki ka shku me morë gjokin, ata e ka vro, e ka orë në Turki, masë nëna, në Lazis. E në unë ka li aty, unë njoftu me babon, pa e kanë njoft babon, babon e babos, aj, Mulla Hazire, gjyshje. Pra, ja kanë vra gjyshën se ka shenë se është bo molla, pra se ka prefullu fejnë islame. Pa, pa. Pa, muslimanizmin. Pa, qasht. Po qosh kjo luft, qosh kjo sikleti madhë me njerëzit, marë për Zotin a ka kriju gjithë me diloj? Ishte, ashte. Po para mislemanizmit ka qenë kristianizmi, pasa kristianizmit nuk ka qenë asi gjithë. Po njeriut besojnë qardoj se Zotin është një këgjithë. Nuk mundet më vrarë obin për besime feje? Qa ashtu, edhe islami nuk hepse me vrojë, kër ka së mundush me vrojë? Po nuk ka drejta së kërkush për me vrojë, kërjesin e Zotin. Po atëheri katun, milijeti qa ashtu, hajde mere gjakin e babos, anër e kam shtinja ta. Ja, edhe kjo e ka marrë gjakun e babos? Edhe, edhe ka hikmasene, se o kokon mëla i gje. Po... Mulla Hazira dhe këtu ketë e kanë thirë Mulla Hazira dhe ajgje kur shkojmë i qëtashte, thujnë Mulla Haziri. Shumë kam gju për këto mollat, edhe onë me thanë drejte nuk kam ditë shumë se qërë do të thotë molla, kur dikush bëhet molla, me gjuën e vjetë shqipe, se kam gju dikush se serbet në Kumanov, në Sopot, në vitin 1926, një molla Aliu kishte qenë, ato serbet, qetnikët, e kishin marë, lidhë me zingjirë, e kishin zirë mes sheshit fshatit, i kishin ngullë kujt e shkrepsës, kujt e shkrepsës në përthoj, edhe ja kanë djegë, kujt të i djegë thojt bashkë me ta. Pas ta i kanë fotë më fytë, i kanë fotë i zorë, një tubë gjatë, deri sa tha i ka dalë gjuha 30 cm e i ka dalë shpirti, ashtu ma ka të regu një gjysh që sot është 91 vjeqë është në bursa. Edhe e ka kalu vetë, kur ka qenë 7 vjeqë e kishin marë sërbë me e vëra, me e pushkatu, se është jetu i burë i madhë, 7 vjeqë. Pra, molla, nga këto e kam su se që të thotë molla, po shumë pas ka hek familia ju i bërë, nga gjitha andë, shumë pas ka hek familia ju. Ti kur ke shku për herë parë në Kosovë?
Unë jam shku 18 vetë, sefte. Sefte, a? 18 vetë. Me kë ke shku? Me babun edhe me nonën. Ku ke shku për herë të parë? Kaçanik. Në Kaçanik, a? Drejt Kaçanik jam kohë, masa në Ferizaj, Prishtinë, shko qitë edhe. Po si të du Kaçaniku? Mu që ta shte më madhon këtë butën, se në roj me Kaçanikin hiq. Katunin. Me qitë katunin, a? A ishë shumë të ka hynë zemër Kaçaniku? Shumë. Pse? A shumë në zemë. Kaçanike. Në ke lej këto. Baba ka ardhi, ka ardhi mosht re këto. Gjithë kjo dashni, kusht ta ka futë në zemër, apo e ke në gjatë? Jetën teme, baba jam ma ka dhonë, e mërzotit, e baba që aty, halo që atë dere kishte pos migja babës tem, e ma ka dhoj ke që dere, baba ju, me që dere ka li. Pra, atë, pra gujë dere s'ku ka li baba? Po, e që atë shpi, kur shkuj, më që tërë të drejtë aty, bere që atë versin, gjem të migjëllorës të tonë, Në thunë që baba jo të qëtoj ka li, e gjithë që të rrimina. E a shpia hala? Po, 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 e kanë rreqë, e kanë rrëpëgumë. E kanë rreqë, a? Po na, ketë zemra në ashtu se, baba jeti, që atë jetën. Që atë ka, ashtu ka le, atë ka fol, atë ka hu hapin e parë. Po, qartu, që parë qartu. Atë i ka jetu gjithë, atë ka humat babën, atë ka humat nanën, se është humje. Mengel? Ku ka shku baba jem në pur male, neve në kalzoj kje halo e kam Elmas Shehu në Kaçanik, ma i malaj kam e qëtarte, qëtu mali 300 lire ke shku, ha? Mali 300 lire, ha? Në kom, qaj që kom kina shku. Qilën su në shek, ketë shumë një mali mali mali. Dullë të tjenë mali se ka pas shku baba, ku ka shku një vogël, ha? Shku me pasi ku ka hy baba. Ku ka hy baba, që aty kina shku, E mu thoi kënë shërë, unë e thoi shënë shërë, s'kam qëfë me shku, na për kafishe, na për Prishtinë, ferë, unë e kam qëfë na për male, na për katune, ku ka jetu, baba jam, mi po ato, ku i kam akrabot, që ato. Kër u futë për herë të parë këtë dera, ku ka le baba? Qërë ndjeve? Ne, o kapëja, ja, o kapëja, o kapëja i në gjirdin anda, ne hisetin. Ja, o anda, bjanda, baba mu në fakë në jelda, ma. Kujtove babë, na? Ne yaptı burada acaba tek başına? Annesi de almış. Nana tek ham oradaydı tabi. Me martu. Kim ver? Vetëm ka pas ngel atë. Vet, mi gjallor. E aty, gente vet i ka qur shkull, për shemëll, e këta e ka nëon si qoban. Baba thoi ke, kura ke bur, ai, njerë ka, kur i ka shti mrejnaj, ka thonë, këtë lirë, Kom lani, këtë loqë atërë, s'ka tonë. Tha unë e shkojshë në tha, ilojshë në tërë, kuqë mu bajshin. Ato tha, që pak ilojshën ishin. A e kurar ke tha, ingja kom të mina po, më marrë ke komën, më mëshoj ke qyrek, bajruqë që që kalonë. Hem mi mëshoj ke thoj ke kuqë kom, ju s'piloni. Pis me konë, mreh ke, Te mizë më konë, apet mrek, ja thoi kje. A njerë, këtu të tha vorje tje ku je, inshallah. Shpirti shkohë, gjëhenem u dirë shumë të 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 të. Jo, mi gjë që të në resëm ka resë herë. Gruja. Mi gjës, veç mollën më ka morë, më ka marë. Gruja mi gjës? A gruja mi gjës ka e shumë, shumë. A moj burë, po si do një zotë prej gruje, me i ka dzu fjallën? Qa me thanë? Atare, qa ashtu? E që atërë, se eftë kur ku marrë ketë marke normal, mu kujtoj kjo thoi kjo une, thëshna, une mu konë 4 vetë, 5 vetë, shka muj me bo këtu, pa bo, në unë jo, me migjallorë, ketë më kanasi, dështë të më qëtarë, që dhe i benë shëpë. Shumë e vështirë, a? Shumë e vështirë një jetë, e mëse në na, e zotë që shë ka prunë këtu, ka ordo u martu, apë e dytën e ro martu, na, e qëtashtë një jetë shumë mirë ka ordo, ketë, Gjemë të këtu, një patë këtu, të rumë atë këtu. Qikëri mund azirë të në ku mërë, zëtë. Aja mund azirë e më gëllonë. Shqipën, po kur ka arë këtu, a ka pas problem me gjuhën Shqipë, se po shofë si ju e folë një gjithë gjuhën Shqipë, e folë një shumë pasër e shumë mirë. A nuk ka pas problem ka qeveria turke për gjuhën Shqipë? Jo, kur gjuhën, kur gjuhën, thë ke gjyshe, ose baba, ose nona, kur shkojsh me dukun, se gjyshe zdi ke turqe, E përtheke, në ona turqe, shfar nevoje ka posë gjithka, se herë zhde muë, u da shkete milicia mu afru, se ku kanet këtu gjyshja,
Ma stre mu jo dashke me shkua pet me orë këto. Haa. Me zlotat o të rubizni. Po, të rritë. E ma zanena një milis ka dorë, a i ka thonë, ki plak, po shka që shtu pëpane? Shkone një spital, meni që unë shti lik, e mës me marë ma o të rumë, net një je këto. Ne që kam, e ma se në nëna s'kina morë gjesë këtu kam jetë. A pa leshtër në ftinë Turkisë s'ka posë, e që këto? Të Kosovës e ka posë, ama këtu ka dikë. E njëherë ma se në nëna, ma si ka, e ka pru po, ma njëherë ka shku e gje. Ka me, ka ne, sa mujtë, tre mujtë pak në gje. Tre mujtë ka ne i ta e gje. Ato, kur ka shku, a petë ka orë këto, e këtu të nga ka di. Ka shkuar ka nda me lopë ta? Nda me lopë. Nda me në disë të kjesë ka një. Ato, dojtë, ato, ma të vetë për vetë ashtë. Nda për nda me eme, kërë në konë Turkija në Kosovë, nda me eme a gje ka li. Kërë ka hi sërbi, me babën e vetë, finë ato ardhën, ka një këm pi gremës, pi verizajt, e ka që një këmë ra. Të mi hikë, pi shkaftë. E ka ra më një ujë. Ata të ura s'ka pas, me truna e më rrëshë një të një një rejtë. Ju ka marrë me atë karan në ujë. Oj, shkrejtë. Një asë një truket, vetë që ka i pushkën, a ka shkur ka të dhere kukë, e ka kur të lisë. A një ka le, po Allah i marrë, atë e të mërë në Turkijë. E qëtë më hollë, atër e shumë pak shpia konë. Që ki më hollë, 90% këtë shqyptori janë konë, ka posë Turqili, edhe ato Turqilit në jetë emnin mihone, po në thmija këtë gjyshe e thërës me ata. Gjyshe, këtë këtu poplë e kanë ditë që është gjyshe. I kanë thirë gjyshe, anë? Këtë e kanë thirë gjyshe, edhe theke vuë, në më për zdrejët, me derë një plumë. Hitë sunar ke këtë që ke ma odhë, pi mërdëven kytë, pi gëste, pi sarsin, me po, naj dinar feke, jo feke, mund dinar, naj bus, elma, dishka aksur, me vonë, neve në rrëmke, neve në dhake më sënata. Po pam shindi, jërës në fazën se më në tu. Qa ka haru, më të e përse gjymësën? Naj ka zoti, qa ka haru, baba? Qa ka haru, qështë të gjyshe, qështë në ka ucoj, ke, thëke, aqe, une e mash në Bajrushë, thëke, me, te dojtë atëre, te vlasni të vetë, ata, të njone e shqitëshin me për një njopë, unë e Bajrushin, dojshin më më morë mi gjallorët, e më shefë në thëke në nërkallionë. Pse dojshin mi e marë? Unë e s'ke duke gjore, unë e pëmarë nusën, ta se duke, pasën e leja ata, ati që të kërshite. Nja 3-4 herë kështu e këshin të pase. Qaj të fëllë morë? E, gjyshe, qashtë në kalëzojke. E thëjke, pasën e ne, kur arke, kur ka orë të na e vesë, më gjyshe, qysh 35 vjetë pa e poti, bo, bo, po thëjke, une, pa bërë, pësëshin, ka dik, aje ko një vasë, ka dik, edhe une e disna që ka dik, këtu edhe baba ka dit që e ka dik në ona, e ne 4 vetë, mini shtrat neve, da përqarko, i gjyshe nga qekin e venin, jo thëjke, une i kalt jam, që sa vetë, pa, une thëjke, e kum një asi, jelek, e kum një të Bajrushit, halo meni jam shkoj ka thëkon surit Bajrushit, qaj që ka që bon, neve nga kalt zëjke, halo e ka pos të ere pa dik, atë jelek. A nuk e rujtët atje leka? Falle, ku gjyshe, ku rulik atere, me teshën e atina më duke të e kanasi. E kan. Se, thëke, une hara më duke qështu është Bajrushi. E meneve, në të ditë, tere sa boj gjyshe, ka dhe prola. Na kishe meja prola. Ajt, neve, ketë në kaldojke, shka kishe hje ka gje. Masën e në... Qa kaldojnë të për prola atja, më në kaldojnë? Qa të kanë gjenë menje? Që kanë rej ato vlasnit? Që kanë anene e kanë si pigjare që kanë do? Qërë thëke gjysha, thëke sefte kur kina dorë, thëmë migjallort. Sefte migjallort kishin orë Turki, kur ka orë na kina shku, thë, mi për cilë ato, në shkup. E këta Bajrushin në krah. E, kur kanë dole aty, atë mëllën me amor, a i migja të një strejnë e Jakobi, që të krap kërka se ka këtu
Kaka Bajrushin? Po. Ja ka marrë prej krahut? Krahit, të thëllë jam ka dek, e ki këtu në ajgje zban, në edhe këta kina me marrë. E merë këta drejt e tre e në Turki. Në masën e kërë shku me rezit, edhe për këta që e ka marrë tukën, Për dhe e për marrë, pra, se e kanë ditë se këtu jepet tokë, e kanë ditë se këtu jepet jetë me ashtë tokë. Ai kanë ditë, ato se atare me Turkin zerë, ka posë. Po, si mori merët fëmija nënës prej kraho, e për rehet. E këtu i shka kalëzoj këtë baba dhe nona, aj gjysha, që shka e këtu, e kanë, e kanë shtinja nëne, aj që shko puno, e ki haloj vacën, sa në tunë gjeri, thëke, atare, ato turkë i kërën një ullë të nërish, Na shkoj që më tha me gërshak, tha, të ke gërshak, ba, ba, me qëp, ato ushtarve ujmi edho. A që, në Tungjeli, që shkoj shti me dhe unë uj, ushtarve? Ushtarve, ushtarve din, pa të shku me punu. Me punu. Në Tungjeli. E ju, Tungjeli, shka e atë në shku uj, a? Uj, shka shme, marasur, uj, marshme, ishqe e bejë dhe dhe. A, ato punturve? A ju dhe ke nëj pare dhe i dhise? Jo, edhe ne, ne ishme të përnu edhe ne aty. Po. Po ne ishim atër hisëm. Po. Atër ne i bashme hizmet. A natën neve në shëshim, natën asket në rushim, ditën në shëpërnëshim edhe ato me neve. A natën të shenë përneshëm, asker me asker harpësë. Ato, askeri turqit i dojshin mi vra? Askeri turqit i dojshin mi vra. Ato ishin... Ermena? Kërt. Ha, kërt janë. Kërt ishin, po... Që su kërësën të anashisë e rronë? Po, po, po. Sedi Riza, shepate. Sedi Riza. Sedi Riza, lëmër në Sedi Riza e të vrajten, aty në ujë, këtë ujë gjak. Që atërë të si ljuvë të bomë atërë? Da. Ataturki që i ka freja në? E në rushën asëkët, që më stë të mjësën. Ataturki u ka mbrojt, pra i ka dhe në shtarë që ti mbrojt që më stë prekin, a? Ma, që ka së në vojë se komën, e Turkija shka ke gjatër në mbarua, a petë këshushëm në mytë. Ata Turki këto shumë i kishtë e këshush. Ato që ka nërë për Kosovës, që janë mëslimanë që... Ata Turki i ka dalë për zërë gjithë qiptarve, i ka dalë edhe qamëve që ka nërë këtu në atë komë në 23-shin, i ka dalë qiptarve. Ata Turki i këshushë në mytë qërë mësë. Ju e ju mojshin janë. Edhe Turki që t'ju kanë dërët, ju kanë dashtë, ha? Palladja bërë, zotë për zotin. Po, ato së në këllëshën, po ato se di shfarë me letën, këtë, 300 shite... Milet janë konë atë. Po shqiptarët, a ishin të lidhë me njëni tjetëri shqiptarët të tjemë katonë? Ata në shqiptarët me njëni shruqën, a janë konë lidhë? Po. A i monëshin njëni shruqën? Po, po, ato që në rrushën. Jo, jo, shqiptarët, a u majshin njëni vete, o a i majshin? Po, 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 pak vetë atë. A këkeni të ashtim Kaçani, këkeni më Kosovë, kuj do një me qutë falla, se s'du me lëdhë ma te për gjyshen, se kam frikë se po më smuhet, se për zotin... Shumë, shumë... Zemra në shtrëngu fartë. Selam, a për jëvan kujnan Kaçani, Ferizaj, në Prishtin, kujna selam për jëqon? Kosovë? Kosovë, gjem vetë tafës, gjem të Hysenit, ato janë... që taj me këtër e më një këshim nëse, një këtër soja të këshim... Shehu janë ato, shehu janë. Që taj në shenë rëtëvur një këtër. Pre Bajrush Shehut, prej, Bajrush Shehut, prej Samolli, pra po i qenë përshëndetje në Kosovë, e në Kaçanik, e ku do ke e farefisin, a? Këtëve, këtë Kosovës, ama Kaçaniki zemër. Këtë edhe fensajet, gremë, Edhe pejës. Edhe pejës. Edhe për pejë e marim për pejë. Kujtë për ja qënë pejë për shënë i të falja? Dhe pejës e djemë të tezëllarve, qika tezës kretve. Si e kanë emrin, si e kanë bje emnin? Mekulli i Berdemaj. Ashtu e kanë emrin, a? Po, ere Bedri e Lozani. Prej kujtë kanë të falja? Pej Ganimetit. Pej Ganimetit. Ganimetit prej Stamollit, a? Po, Ganimet Kavashi. Ganimet Kavashit? Po. E këti majtë me këmë kavashi, a? Po të kujtë po ja qënë një përshëndajt e gjilëve dhe? Une gjithë Kosovës,
e Shqipëris, ku ko më botë? Këtë shqiptarve, ama ka qani këtë zemër. Zemër, për që na e që një këngë, pra se bom në shave, na kënoj që. Zdi i këngë. Din, e din një këngë, e din një këngë. Hajde të vinë meni një i këngë. A kërë të të qela të telefon? Valo, smuj se që i më zu shumë jam për të ta. Ka qani, Turki jetë në të, ka qani bazi, i thujnë. Su këtu. Istanbul bazi që të e edhe të kaçani bazë. Në grita kyqe kaçani jetë. Kaloj në kohërbë. Pra si që shikoni, sot bëm një intervist me Gjysh Bajrushi, 98 vjeqar. Mund të them se është një nga historit më tragjike që kam gjunë jetën time, por zoti i bikoft të shqiptar të vjetër që kanë heqë të zezat e ullirit, por kanë rujtë nderin, kanë rujtë besën, kanë rujtë gjuhën, kanë trashëgu gjithë shka shqiptare dhe kanë lënë një emër ashtë të artë, ashtë të florit këtu në Turqi, ku kur thush shqiptar, respektohesh edhe të heshin kapelen e njerëzit të hapin derën. Pra shqiptarët e vjetër në Turqi kanë shkrujt emrin e shqiptarnis në shkronja florine. Ingjizimet do të vazhdojnë vazhdimisht me historit të ndryshme, që të njohim sa më mirë historinë tonë, sepse historia nuk është ajo që transmetohet nga njëri nga tjetëri, e njohet vesh në vesh, por historia është ajo e përjetuar, pra janë këto jetët e shqiptarëve këto, dhe përshëndetje të me Hakani. I selam e marrën e pritejet. Selam më në kretë me Kosovës e Kaçanike, e ketë me selam. Falim derit shumë. Shumë falim derit, majtë shnetja, Zotit të vasht edhe 100 vjet tjera. Amin. Shumë. Selam që je. Kajnë dhe selam. Teresa e në Kaçanik, kushtu më njohë. Kajnë dhe selam e kumë.